Përshëndetje. Hello. Ja ku jemi sërish në një video tjetër dhe këtë herë idenë e kemi marrë nga ju. Unë do të le këtu emrat që më kanë treguar se çfarë video duhet të bëj. Në Instagramin tim Eonavis Post Vlogs ka marrë idetë tuaja, kështu që idetë që fitonin ishin qëlloje çmim dhe blie, por këtë herë për babyn. Kështu që pa humbur kohë motra, do shpenzosh çik shumë sot ose pak, nuk e di, varet sa do që un. Ha motra se ngele pa fjalë tash. Jo, po shoj atë bukurinë time sa mbashme. Mirë, po videoja si të duket sot? Videoja sot do jetë më interesante se gjitha videot, sepse sot unë kam më shumë qef. Të shopimin që do bëjm, e kam kënaqësi që do blej gjëra për nipin tim të vogël, të cilin me zipres ta njoh shpejt. Gjithsesi, unë dua të them që edhe pse me zipresi me na pëlqen shumë ky challenge, ne nuk do bëjmë ile. Mirë, mbase të ngjan ty, po ne nuk do bëjmë ile. Mua do më ngjan. Do më ngjaj mua. Do ngjaj sit. Okej, okay, hym tani edhe bëjm pak shopping. Kam. Motra, e dim që do shpenzosh. Ha, gëzoj. Motra, e dim që do shpenzosh sot, po si fillim na tregot që ka outfitin. Dale pak. Ua, ua, sa bukur. Ua, ua, jo si mam, po si një gocë e re. Vazhdo, vazhdo, se shumë komplimente more. Të shojmë dhe një gjë interesante tani që edhe i shërben. Që është kjo? Oh, sa i bukur. Që në kaset, që va shumë interesant. Që në ka 36 muaj, me gjithë se nuk ka dhe shumë për këtë mosha jo. Dhe të shmimi, nuk që në ka kesh, që në ka i mirë. E jo në hame ku je? Okej, shien që kjo është tip seti, është shumë interesant. E ikë me qërdo shiko është tani. Po primi kjo që e pasaj shiko gjeje njërzit. Ja, nuk duke e fare. Okej, në regull, tani... Tani, sa do më bësh në të lërim ti mua. Po një, hajde me që je pak shtë atë zëmë. Okej, këto bendoj që jam... Jo më shumë se 15, këto nuk jashmë të shumë. Ullu, ullu më poshtë, ullu më poshtë. 13? Yes, fix, pa 100 lek. 12.900. Po më shumë, 36, super. Mire ke, po, shumë mire ke këta. Vazhdoj me gjëra tjera. Atëherë shkojmë në një tjetër interesante, këtu pas ka shumë gjëra, po më duken pak si të mëdha, dalë këto si të vogla. Kështu që moshë është kjo. 1-3 muaj, edhe më e vogël kjo. Dalë. Kështu që kanë set shumë shumë interesante. U sa kjo. Motra. Hello. Të gjithë edhe unë për veten palë tilla të bëjmë me çimeçi me nipin. Si duken? E që nësat buke? Trendi? Këto nuk të ndire janë më shumë se 15. 15.000. A, duke se o mësove mirë, më tërë. Se e sashtë? Po janë shukove vetë sashtë. 17, po mirë, të lirojmë për 2.000, apo janë? Jo, jo, për të qërë, po nuk do të lirojmë për kohë, sotë. Të me, dhe gjeshëm keqë, dhe shumë të bukra. A që ishte oferta, me njerë, nuk është gjithmonë. Më vjen keqë. Sot buke e kam atletit, o zë... Tani, të gjim, do një gjë që sa i nevojitet, shumë badit i duen shumë, mojt e farë, të kam nga eksperienca ime, të që nga të set më duket, shumë interesante, pas ka edhe tutka, edhe dalë të shumë një shmim, se më zëshë, jo, me 10.000 lekë që ka, o, super, 3-6, më tra, shqe e këtu, është shumë cute, edhe është praktike mi të gjitha, janë gjera, është e butë, është pan bukë, Mi, mi, po, nuk duhen vetëm të bukra, të duhen dhe gjera që janë praktike, kupton? Që nga 3-6 muaj. Po, tani hajde gjeja, thaj shpete shpete. Pa shmimi, da, shikoj pak. Do të, jo, nuk të shkoj shmimi, do t'ja vetëm një kështu të vogël që nuk është shumë e shtrejnë. Okej, okay. Më shumë se 10.000, 9.000 ose 10.000? 10.000, e bërë kështu, 5.000 ose 10.000? Sa e zgjua që jemi, motëm. 10.000, kështu që e gjetëm dhe këta. E, po, li të shkojmë. Gjemë diçka... diçka që ti shërbej edhe për të ardhmen. Dhe bebi do lindi gati në vjeshtë dimër. Edhe të gjendë një gjë interesante, ja kjo më duket shumë interesante. Ky seti, këtë është në që këtu në se ka atë tabelën kjo, ku e ka mëj. Atër kjo që në ka një vit, dhe në një vit e ca. Qmimi që në ka, 27.000 lek me ullin 22.900. Po pse këshu? Nëse është interesant, nëse është robë dimërore dhe javë. Më tra ku je? Ha me që ka bli këtë që pa ime?
A ju bëftë në më kësa një ne ka tri. Ndërkohë po shikojnë edhe këto bustan ka të përcuf, ka shkë sa të më ti i ke qumë tashi, që në nga të rojsh me këto tashi? Okej. Okay. Shikojnë që këtë se e shumë interesante, që mi mjeshtë në mes mos e shiko. E ke për një vit deri një vit e caktë, se duhet të kesh dhe një gjak shumë motra. Ka shumë e bukur. Kombinimi ngjyra. E, mua më pëlqej shumë kjo ngjyra, është ide ushtarake, më pëlqen shumë. Ne jemi në verë, mendoj që kanë me ulje dhe do një 15,000. Ha? 15,000. Ka 30 nuk kem për 15 apo. Po shikoj një. Nga 26-22. Mary. Sorry. Më vjen keq dhe mua. Motra, un po relax, po të afrohem gjithsesi. Tani çfarë po shikon? Unë po shikoj tash e shikoj diçka kryqe vetëm veshjet, shumë aksesor. Do shoj me lodër, e kupton gjë. Okej, kapuçë, lodër, okej, vazhdo. Okej, atëherë jemi këtu në sektori aksesorëve dhe kapuçëve, të shkojmë në gjë interesante. Çon domun shënon në tumbë, pse e madhe, kjo në tumbë ka kombinoj. Po këto sa të butka, sa të mira u duken këto. Edhe këto shumë interesante. Më të rashikë këto, si duken? Shikoj dalë, ta mbaj po këshu. Ha. Si ta mbaj këshu, se më duke nga... Më mbaj si duash ti, po... Shumë të bukura qata. Janë shumë të bukura. Mimi, beso ju e shikoni, unë të shikoj. Atëherë, këto, unë mendoj që... Dalë, do ta vjetë këshu, të më duke të shmimi. Ha, me ha. Unë mendoj që këto do jenë... 7.000, 6.000... Diko aty janë, 6.000 leke më bërë me skonto, po. Edhe janë shumë të butka. Mua më pëlqyen shumë. 36. Sa të butka që janë. Ja, këto janë me ulje verore, jo ato që zgjedh ti. Ulja, përsisht, kështu që ja vlej. Unë i fitova, po tash e prit, për sa janë? Numrin 18. Ah, janë për 9 muaj deri në vit. Shumë mirë, të kemi edhe diçka të madhe. Super i ke. Atëherë ti gjendë diçka më të vogël, meqense 69 muaj janë. Këto interesante janë dhe këto, por këto më pëlqen ka të shumë trendi. Sa janë këto me ulje që kanë. Motra, look at here, what I found. Gjiru shtarake, trendi, shkojnë me zolle veshje. Ja, nuk shikoj, nuk shikoj. Nuk shikoj, jo, shikoj lartin. Ja, po e vek shumë, se nuk duket asgjë. Këto më pëlqen më shumë se këto, dhe unë mendoj që... Pa më se qyli ke, meri. Unë mendoj që dojnë me të njëti të qmim, se nga në gjyra, nga 6.000. Pa kur ka filluar bet e zgjuar kjo nga shatzani, e? 6.000, po s'kanë qenë shumë këto. 8.000 janë për 6.000. Qënë si ka, mua më pëlqenë janë interesante. Po mirë, bebi është me fatë, unë i gjejta të dyja. Ti gëzoj. Atëherë, që pa mi ku ande, kjo ka i kur këtej, të shikojmë. Me pëlqera për ka kjutë. O, shatë të bukura, për ta me ju baftë në noqja. Motra, për i më ishkër se kam gjitur. Dale. Kësh. Nuk e shikoj. Kësh. Kësh. Ke një, 2, 3, 4, 5 palqorape, moj. Ajt, sa e fituar dhe dalësh. Sa? 5.000. Me ullje 5.000. Ordroni. Oh, 3.000 lek. Se si gjitha në këto? Me gjitha të rape tjera. Da shka tjera. E u e që nga vojnë si klip të ashtë kjo. Sili, sili. Po këto, qunë ashen? Qunë, dale? 6-12. Mirë që në kanë, këto që në kanë me të parin. Matra, këtë jam jëndim të vogël. Sa palë, anë? 5 palë. 5 palë, bej me shumë zimë, se këshu i bendi. Zemë pra 5.000. Okej. Ti këzosh. A që? A, janë pa ullë, janë okej. Okej, i gjeta, po i marë. Filojt nga gri kjo, po jo se e kam i gjithë shpirë. Për sa e më 6 muaj, më mirë për janë. Unë për zemër në time, që se kemi vënë emër në akoma. Po mirë i kemi bëse gjendë të tjera, po meri njëra ato se janë qunash. Motra, do vazhdosh të shikosh në një loader tani? Apo po shikon për vete? Tani do fokusohem pak në ty unë, se vetëm unë kam dalë në video, kështu që gjendë një tjetër, po unë do afrohem. Aj, Seli! Spo e heqë zotë, o, sa e bukur, pa nda është ajo? Aja që në ka shumë e bukur. Okej, unë s'po afrojmë, e fejti të qmimin. WhatsApp e bukur, ndërkohë unë po mundohem të të gjej të qmimin dhe ti po e mbulon shumë mirë. O, oh, sa i bukur. Sa i bukur. Unë mendoj që ky, është me ullja apo jo? Është me ullja. Kujdese, është një qmim, këtu që s'po e shikoj dot. Me ullje 5.000.
sali dhe shka të fëmijëve kjo, muaj. Se sa është? Dhe më, po s'ke fazë, s'ke experience. Da ta shojmë? Nuk e experience. Ka qenë... po ka qenë 13, pse nuk e gjeta unë këta? Kjo ishte shumë e bukur. Motra, zhith një lodër ti, sa unë nuk do të shikoj, por do të them çmimin që këtu. Shikoj ti ndërko. Për sa është? Për sa muaj? Apo është më për një vit, besoj? Okej, ne çmim nuk kemi para, kemi hile. Okej, unë mendoj se kjo mund të... është me ulje? Është me super ulje. Më shumë se 2000, 2000 lek? 3000 lek? 2000 lek, dalë ta shkojmë? Si e. Nga 3000 lek, 2000 lek. Ah, super. Kështu që ma jep, ma jep, ma jep. Për që ma është të najt e kështë? Sa e mirë kë. Motra, pyta atë vajzën këtu që punon dhe më tha që këto nuk janë për çuna, janë për çupa, kështu që do ta heqim këtë dhe më gjej diçka tjetër, të gjejmë ndonjë gjë tjetër. Nuk e di, më tha që janë me xixa dhe e pyeta. Kështu që më gjej diçka tjetër. Jo, jo, do gjejmë diçka tjetër. Mirë. Ndërkohë po shkojmë të shikojmë edhe një herë kapucat e tjera, më që ato nuk pajnë. Ha, motra, gjete diçka. Ka shumë. Unë ndërkohë nuk pa ato, ema, se s'dua të bëj me ile. Kujdes mos na tregot çmimin. Sa interesante janë me ulje. E pe çmimin ti? E pash. Me ulje janë. Jo, se kam parë, prit. Ka një gjë të kuqe aty, duhet jenë me ulje. Janë me ulje. Janë me ulje. Okej, unë mendoj që këto janë 5000 lek apo 6 apo 7. 5. Unë 4 dhe 5 janë, domethënë 4400. Ja, shi. Ah, super. Sa kjo ti? Po mirë, këto i meritoja unë, se përderisa ato të tjera unë i gjeta. Shumë të mira, wow, super. Ja vesh të insektave i gishtë këtë pak të apu të ka më në që. Për deri sa ato këpuckat e tjera unë i gjeta për fatë të keqë ishin për vajza, kështu që këto i meritoja, dhe po mos e kësha gjetur çmimin motra, unë do t'i kësha marrë. E motra, në tëre për të folin, meritani këto, ti paguash, ti gëzosh. Ne tani sa po mbaruam video, nja ku janë dhe vlerjet, janë të gjitha vlerjet që unë i gjeta, i blem edhe të një të marë, a si ta kësë shpustanin, dhe dua t'ju them që kjo ishte video, faleminderit për që komen, për që like, dhe gjithashtu mos haroni që do të shemi në video në radhës, me video më të bukura, ju duan shumë të gjithve, pa që imë! Faleminderit dhe motrë, nga pësë më që faleminderit. U, motra faleminderit për vlerjet. Vetëm i mirë, nuk të faleminderit. Në duke se të thash, nuk e ti. Mëse, s'ka kjo haroni, nuk ishte faleminderit.